Bismillah, vetëm në emër të Zotit, gjithë shka fillon dhe gjithë shka mbaron me emërin e ti. Ashtu nësot do të filloj edhe ki podcasti in në emër të Allahut, me personalitetin e zemrës ton, me personin i cili gjithandej mbush rjetët sociale, me diskutimin e ti, me vizionet e ti, me profesorin dhe doktorin ton të dashur, i cili që moti në ka ndihmuar dhe ka kontribuar në zhvillimin tim personal dhe në zhvillimin e kolegëve ton. Ata të cilën nuk do të humbni në çdo kanal të televizionit, ata të cilën do të shifni atje dhe këtu, duke futur mendimet e ti të lloj-llojshme në lidhje me analizat të ndryshme politike, qofshin temat sociale, pse jo edhe teologike. Doktor Mustaf Bajrami. Doktor i dashur, mirë se vinsh. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit për këtë vagon nderi dhe fjalë të mira që i that për mu. Më bënë të ndjehem i emocionuar dhe krenar. Beso se vetëm këtë nder e kemi ne dhe kemi kënaqësi që je me sin tonë. Më thuj të lutëm, pas përfundimit të medreses dhe futja në drejtimin teologjik të bënsh hoqë, nga erdhi kjo punë, pse? Jam i rritur në një familje me traditë fetare, në base edhe familje me hoxhallar. Unë jam djali i Haxhi Jetesh Efendi Bajramit, një imam i xhamisë së madhe në Gjelan, që e njës karrierën pas kryerjes së studimeve të tij në medresen e Sarajevës, pasi i përfundon fillimisht në Prishtinë, kthehet imam në xhaminë e madhe në Gjelan, e vazhdo në rukëtimin e ti e si kuadër i bashkisë islamet deri në pozitat e kryetarit kryesis bashkisë islamet Kosovës dhe të kuvendit federativi kanë thanë atëherë me Selinë Sarajev. Pra i rritur në një ambient islamik, zdo menë se dikush prej evlatve, prej djemve, do të duhej të orientohej edhe në profesionin e hoxhës, fillimisht me këshilën e babës dhe vullnetin tim të lirë, regjistrohem medrese, pasi regjistrohem me drese, kryman alternativat shumë të nuk ka pas. Andë rajona ka qenë atëherët, shkon në Azhar, Universitetit Arabi Saudita dhe vendeve tjera nuk ka qenë gjithasht të afirmuar në atë ko, po flasëm në vitet e 80-ta, shkoj në Azhar dhe kjo është filimi i rukëtimit tim të cilin do të pranoj para dëgjuzve, shikuzve të anë këto. Si më ka dalë me më paspyt atëhere se si do të dëshiroje, nuk kisha me ditën me lypën kaq mirë, kaq ngrahtë dhe kaq i knaqur me rrugtimin tim të jetës që e kam bo, sidomos kjo pjesë za e profesionit tim si hoqë. Allahu t'i boj hamd, falenderime nga zemra dhe respekt e përkushtim të pafund për prind të mi, për abejen tim e për nanën time, që kanë dit dhe kanë mujt me na orientu neve fëmijëve të tyre, mua dhe më na majt në binarët e asaj që sot jemi veç. Dhe me thënë, duaja që e përdorin muslimant mbanë, si mbas mendimit tënë, më thëtë, o Zot, mi dhaj kretë të të mirat pa ti lip, ma jep gjennetin mbas jam të ta lip. Po, fjallë e mirë, je i njohër me pytje cilat fillimisht do të mënal pak sekonda me i kuptu që ka thaë, që ka pyte, e pas taj me ullëshue, me gjithate ta logarisë si ju kuptova. Unë për te i kësaj që me që po e përmende duajin. Me që tanë që përna dëgjojnë, dua t'i bëj me dije nga këto, se dy gjana. Një para pëlqej, dhe jo të mkash, i porosis të gjithat të cilët flasin në emën të islamit, e shpjegojnë islamin, e shpjegojnë dinin Allahut, të mundohen sa më shumë të përdorin terminologjit profesionale. Duke mos e përkthyer duajen si lutje, duke mos e përkthyer xhamien si objekt kulti,
duke mos e përkthyer haxhin si pelegrinazh, ajetin si vargje, po të përdoren në original, sikurse përdoren edhe termet originale në shkencat e tjera. Për shkak se kjo përmban edhe më shumë se sa vetëm një përkthim i thjeshtë. Për shkak se duaja përmban islamikisht më shumë se sa haxhi për ne nuk është vetëm një rrugtim peligrashit. Pra. Ne flasim në këtë kontekst, në qoftë se do të thuajmë xhamia, ne lidhim si musliman në këtë aspekt edhe me gjithë grumbullin i cili bëhet për para se të lutemi bashkarisht, për para se të falemi bashkarisht, bëjmë fjalë, këto terminologi islame kanë rënja më shumë se sa vetëm një përkthim simbolik. Prandaj jam plotësisht dakord me këtë. Si do ta përkthejshë fjalën shpallje ose në këtë kontekst ti kthehemi temës tonë atëherë? Bukur, tem pyetje që do të trajtojmë. Dhe varsish prej audiencës të cilën e kemi duke na përsjellur, po mujme e logaritëse është e nduar-nduarshme, e niveleve të ndryshme intelektuale, të përgaditjeve të tyre për pranimin e matle të kuptimeve, termeve teologjike, do të mundohem të jem si një mes shtjellimit filozofik të shpalljes dhe shtjellimit teologjik, klasik, fetar të asaj që quhet shpallje, revelat apo vahaj. Fillimisht nga perspektiva e direksionit kemi dy lloj shpalljesh. Kemi shpallje që vjen nga lart, poshtë, që është vahaj, dhe vahaj është disa llojesh, dhe kemi shpalljen tjetër, vahajin tjetër që shkon nga poshtë lart. Dhe kjo në librat e teologjisë islame që flasim për kapitullin e shpalljes quhet duaja, ajo që e përmenda pak përpara. Pra duaja, kur i bën një besimtar, një musliman dua Allahut, nuk është lutje në kuptimin klasik o Zot ma jep këtë, o Zot ma jep këtë, por është një komunikim specifik me një ndjeshmëri specifike, me një afërsi të një qenje, një si njeri relative, me një qenje si Allahu absolut, në mes të cilve nuk ka asë një perde, njëjtë si kurse është namazit të cilin pejgamberi alejhi salatu vë salam e quen mi'rajul mu'min. Pra një komunikim specifik duaja midis Zot njeriu dhe Zotit. Vahji është nga direksioni tjetër, nga orientimi tjetër. Vahjen është komunikimi gjithnjë specifik i përmasave specifike të Allahut si krijues dhe si Rab. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Falenderimi i qoftë Allahut, Rab i gjithë sijes, i gjdo gjeje. Pse nuk ka thanën Khalik, krijues, apo Allah, ka thanën Rab në kuptim të terbije. Zoti i cili gjdo gje e ka vënë në vendin e vetë në mënyrën më specifike. A mund të qëmë këtu këtë një terbijen, gjithësisht të rëndiqen, a mund të quajmë sot, po ashtu është një kanun i funksionalitetit të dynjas, dhe mesin e tërbijes e cila përmendet këtu është graviteti, mesin e tërbijes e cila është këtu janë të lëvizjet e trupëve në këtë formë të cilat i ka parapas Zoti, dhe kjo paraqitet në formën e tërbijes e cili babai i bën një fëmijot. Si do të ishte lidhja këtu, si mund të bëje babau një fëmijot tërbije dhe Zoti që bën gjithçka tërbije? Kjo është ai kuptimi i dytë, duke besue bindshëm se ti personalisht e di këtë, andaj edhe e shtron këtë pyetje. Kjo është kuptimi i dytë i vahjit. Kemi vahj, komunikim mes Allahut dhe njeriut, që quhet vahjun lafdhi, me fjalë, me tone, me fone, fonetika, dhe kemi vahjun ghajru lafdhi, që është vahj, komunikim i Allahut pa fjalë.
me pa fjalë zhvillohet me çdo entitet që ekziston në ekzistencë përveç njerëzit, ndërsa vahji i Allahut me fjalë zhvillohet me njeriu përveç çdo entiteti tjetër që ekziston në ekzistencë. Vahji, përse nuk duhet ta quajmë ndryshe, për shembull, komunikimin e Allahut me bletën, përveç se vahji, për shkak se, si që përmendet, për deri sa Allahu Gjellëshanuhu është krijusi i ekzistencës dhe çdo entitetin e te, nga vetë natyra e ti, ai duhet të jetë edhe rab i ekzistencës dhe çdo entitetin e te. Çka do thot edukues nga kuptimi rab, nga kuptimi islam i terbijes? Rab apo terbije apo edukat është vendosja e çdo gjëje në vendin e vet, në mënyrën e merituar dhe në kohën e duhur. Dhe me lidhje të pandërprerë. Natyrisht. Pra, komunikimi i Zotit me natyren zhvillohet në përmes ligjeve apo ligjshmërive të cilat i ka vënë në natyrë. E përmendit gravitetit. Një objekt bie nga lartë për shkak të gravitetit të tokës dhe kjo është komunikim ose i aty për aty shumë ose i kohës së kalu belas në kohën të cilën Allahu i vendos ligjet, pra edhe ligjin e gravitetit. Apo uji vlon në 100 gradë. Ligji i Allahut është komunikim i Allahut. Uji ngrihet në 0 gradë, në 0 gradë. Është ligji i Allahut, pra komunikimi, terbija, rregulli, ligjshmëria e Allahut në natyrë zhvillohet në mënyrë të katil që në islamistik, në teologjinë islame quhet vahjun e ghajrul lafdhi. Tek njeriu ekziston puna ndryshe. A jetë me Gjibrilit. Me thënien që shkenca e kopjon Zotin, ose mundohet shkenca të kopjoj Zotin. Në qofë se e merë një telefon celular të cilën e ke, merë pjesën e parë, epokën e parë, zhvillimin e parë të tyre, të cilët ke blejt celularin, ke futë mërenda një sim karta, ke telefonu, ke paguajtur atë që duhet paguhet, dhe tani më ke mbushur me rrim dhe u kryjt këtë qështje. Si duket kjo industri e prodhimit, pat nevoj që të bëj terbijen e këti produkti që e nxerë në treg, dhe jo vetëm krijimin, po pat nevoj që të bëjnë ndjekjen dhe për ndjekjen e këti produktit, andaj lidhi me qështën e internetit dhe gjithë shka tani më në celularin tënd je i varur dhe komunikimi është i përditshëm, i çdo rastshëm, dhe kështu që ka të dhëna në celularin tënd që ngriten lartë deri te industria e prodhuesve të këtyre dhe ka për atyre që shkaktojnë update të kohë paskoshme që të mundet të të majnë në terbijen e caktuar. Mund të mbaj kjo? Pa tjetër. Ju po e përmend në celularin dhe prodhime tjera teknologjike, çdo gjë i dedikohet një synimi. Pra lidhshmëria që vazhdon dhe jo ndërpritet. Natyrisht. Dhe kjo hynë në atë kontekstin e terbijes, që Zoti nuk e kryoj një njëri dhe nxjeri dhe ta hedhe në tokë t'i kundi, po vazhdon në kontaktin në përmes disa rrymëve të kap pa kapshme, të cilat ne i quajmë shpirt, të cilat i quajmë kështu, kurse lidhja e saj, të lutem, kurse lidhja e saj quhet në këtë kontekst, të njëra onë quhet shpallje, te ona tjetër shquhet shpallje të insektet, shpallje të njeriu, instikti dhe kështu. Kryesorja të mbahet komunikimi dhe lidhja, ato që e kemi folën shumë herë me miqësisht kështu, për shembull namazi, sala. Një nga kuptimet e fjalës sala, do të thotë edhe sile, vjen nga sile, lidhje në mënyrë njëjore. Pra namazi në kuptimin klasik fillon me tekbir dhe mbaron me teslim, janë reqate të ruquja, pastaj lutjet, pastaj leximin nga Kurani, por në kuptimin real, esencial, për të cilin qëllim e obligon Allahu është mbajtja e lidhjes së vazhdueshme të krijesës me krijuesin e saj. Në qoftë se kjo lidhje, doktor, do të ndërpritet, kush është humbës? Natyrisht krijesa.
Natyrisht ai i cili ka nevojë për krijuesin. Allahu xhelleshanuhu, Allahu xhelleshanuhu, përderisa po flasim. Më falni. Po e futi një element që të orientohemi bashkarisht. Në qovë se një njëri prej neve jemi duke vozitur në një shkretë të tjirë, edhe për moment GPS-i në humbë, në humbë signali i GPS-it. Si kur njëri e humbë GPS-in me Allahun Gjellëshanuhu. Të lutëm, po. Në këtë rast humbë si kryesor nuk është Google Map. Natyrisht. Po është vetë personi drejt për drejtin këtë. Që kam beten kështo. Të lutëm, urdhëra. Tash, përderisa e përmendet celularë, zbulimet teknologjike, zbulimet shkencore, jetën e përgjësi, mua, ndoshta rastisht kalimthi, ma kujtove një qështje që është ndër ma seriozat dhe më të thellat në epistemologjin islamet, të cilën Gazali e shtron si asnjë filozof dhe asnjë mendimtar tjetër për gjithë historisë. Dhe ajo është burimet e njohjes. Gazali njohjen e ndon në marife dhe në ilm. Marife është diçka tjetër, me përkthye etimologjikisht në shqip duhet të vi si njohje, ndërsa ilm duhet të vi një njohje e imponuar të ketë raportet të ngushta me objektet të cilat i një njohja, dhe kjo quhet shkencë. Tash, si pas Gazaliot dhe epistemologjis islami, kemi dy loj njohjesh, dy loj diturish. Rruga e arritjes së një informacioni tek ne, apo rruga jon për të njohur janë gjashtë. Është teatër, është racionalia, është transmetimi, është empirika, është intuita, el-hats, hap-hap ka njere vje, por janë dy lojet të njohjesh. Njëri loj i dituris është ajo që i ipët njeriut nga Allahu, bazuar në vullnetin e Allahut, në caktimin e Allahut, tek personat të cilat i kanë predispozitat e caktuara ta pranojnë këtë loj të njohuris. Zakonisht flitet këto për njohurit ti quaj metafizike, të cilat u jipën njerëzve të përkushtuar në ibadete. Dhe në epistemologjin islame quhen keramate, për të daluar nga vahje, që jipët vetëm pejgamberve, vahje me fjallë, keramatet ju jipën njerëzve të devotshëm, apo të përkushtuar, apo si quhet në filozofi, e reproduksioni i të tretës nga dy të njohura para prake, dhe kështu me radhë. Lloji i dytë, te lloji i parë, do të ketë relacion dashurie, për kushtimi, për tej dimensioneve të një njohje reale apo normale. Ç'është lloji i dytë? Lloji i dytë i njohjes është arritja në informacion në përmes përkushtimeve tona empirike dhe racionale, në përmes studimeve tona, në përmes punës tonë që e bëjmë në përdiqëmëri tona, qoftë edhe momente shkencore. Dhe Gazali e bjen një shembull. Thet, në lagjën tuaj vije një i panjohur dhe vendoset dhe bëhet fqi i yti. Në shikim të parë, i amëson fizionomin e tij, i ka sytë, kështu fytyrën, trupin dhe të ngjashme. Me kalimin e kohës fillon të interesohesh për fqijon se kush është ai i cili ju ka ardhur në lagje. Mëson tazami, numrin e fëmijëve, emrin e bashortit, bashortës, prindërit, të ngjashme. Pastaj e mëson edhe vendin e punës, e mëson edhe orientimin e ti fetar, orientimin e ti intelektual. Mirë po, të gjitha këto njohuri të cilat ti i bën rrëth mikut i cili ose fqio që të ka ardhë në fshat, janë njohuri të cilat kanë të bëjnë me këtë formën e dytë të njohurive që mbetet gjithmonë e përkufizuar në bas të aftësis të ndë zbuluese ndaj entitetet që kje para. Tani, nëse dëshiron të linë kërsheria që të njohësh personin edhe më thellë.
fillon të bisedosh me te, fillon të komunikosh me te, ta pyesësh për familjen, mëson për dashurinë e tij, për urrejtjet, momentet e rënda, për shpresat e tij, dështimet e tij, sukseset e tij. Duke u thelluar ka pjesa e brendshme shpirtënore e tij, fillon të lind një relacion që quhet relacion dashurie, respekti specifik midis dy personave. Ky person tash, kur e ndjen atë se ti po interesohesh me shpirt, që ta njohësh, ti afrosh, ta dëgjosh, ta ndihmosh po pati nevoj, të mësosh nga ai, ai person tani fillon të të jep informacionet të cilat ti si entitet fizik, qoft edhe nëse je filozofi më i madh, shkencëtari më i madh, nuk arrin të njohësh nëse ai nuk ti prezenton vetë. Kjo është ajo njohja e vahjet. Që thash është dy lloje, një formë të cilën e jep Allahu me vullnetin e tij për njerëzit të cilët i kanë mbushur predispozitat për ta pranuar atë, ibadeti, dashuria, përkushtimi, devotshmëria. Këta njerëz njohin disa gjëra dhe kjo është një përgjigje ndaj formatit ateist, materialistik, epistemologjik, se njohja është rezultati asaj që ne e arrim në përmes pesë qisave. Roja empirike. Sa i quajmë perceptimi, ose të solvuar. Perceptimi. Mirë po, islami shkon për te i kësaj, është edhe një loj tjetër e njohjes që arrijet në përmes relacioneve specifike midis objektit dhe subjektit, në këtë rast midis njeriut dhe Allahut. Sa më i përkushtuar ndaj Allahut, aq më shumë futesh në melekutin e Allahut, e ndjen një njohje, dhe kjo njohje nuk do të thotë të jetë vetëm njohje në kuptimin e diturisë, por është edhe energji, është edhe forcë, është edhe inspirim, të cilat i nevojit e njeriut pastaj në jetën e për jetën e tij të përditshme. Dhe pa të, shumica e jetëve përfundojnë keq. Shumica e njerëzve në jetët e tyre pa këtë lloj lidhje, pa këtë lloj mbështetje, pa këtë lloj mbështetje shpirtërore, pa këtë lloj, të them, stabilitet në kënd të ti në tokën e huj që është të jetu, dhe nuk flasë për grubeqit, po flasë për këtë njërzit të cilët janë grubeqi, fundit. Dhe këto në qofë se nuk do të kenë një lidhje për slarti, të cilën do të quem një shpallje indirekte, një shpallje jo atë të lidhje me profetet edhe kështë mëral, por faktikisht konsideroa si kun një lidhje Zotit me bletën, që i shpall bletës, që i shpall njeriut, që e mbjell në zemrën e ti, që e ndjen mirë, dhe kjo dije thellohet, po aq më shumë mbaret se është i krijuar raporti midis te dhe Zotit tëm. Dhe çdo të quajmë raport intim, raport shpirtënor që i të i kalon dimensionet fizike. Dhe me drejt pra thuhet se besimi është çështje private e çdo njeriu dhe lëviz për njërit në tjetrin në bazë të shkallës së fuqisë së besimit apo të dobësisë së saj apo ndoshta edhe në pabesimin e tij ose në ateizmin e tij. Deri më tani mundom të japim një qasje, nuk di sa do të jemi të qartë për shikuesit ton, por në përgjithësi shpallja dhe lidhja e njerëzit me Zotin dhe ki kontekst se çka i sjell njerëzit në botë. Mirë po, teologikisht ne kemi edhe një shpallje tjetër që flasim për vahje që është dedikuar drejt për drejti profetëve dhe pejgamberëve të shumtë në këtë kontekst. Dhe sot e përmend këtë në Kur'an që ne nuk kemi folur më asnjë njeri përveç se nëpërmes shpalljes ose përveç prapa perdeve në këtë kontekst ose duke i dërguar atij një melek në këtë kontekst. Kështu shpalljet dhe vahji, në qofë se i konsiderojmë të aspektit teologjik, do të flasim drejt për drejti për shpalljet e pejgamberëve, vahjin e pejgamberëve. Ka qenë po ashtu i shumëllojshëm, nuk është patjetër të ishte vetëm ardhja e Xhibrilit.
një pjesë nga jo ka qenë edhe ëndrat e pejgamberëve që paraprakisht kanë qenë një pjesë e shpalljes, edhe ëndrat e realta që në botën e reale të nesërmit ka treguar Isau alayhiselam rinistëve të tij se çka do të hanë nëpër shtëpitë e tyre dhe çka i pret, çka u ka përgatitur nëna. Dhe shpalljen të cilën pejgamberi Allahut ka pa tre vite përpara se të zbresë drejt për drejtë Xhibrili dhe ka treguar ëndrat reale që në botën e ardhshme kanë qenë ose në botën e përditshme kanë qenë reale dhe njerëzit janë habitur si ka mund t'i di këto punë. Krahas këtyre shpalljeve të quajmë indirekte, ghejr lavdhije, edhe në këtë kontekst, ne kemi drejt për drejti shpalljen e Kuranit, shpalljen e Injilit, Teuratit, Zeburit, Suhuf Ibrahim, Musa, dhe kështu me radhë, Shejtë do një dalim midis shpalljes ndaj pejgamberit Muhammed dhe shpalljes të Suhuf Ibrahim, edhe kështu me radhë, Mua më vije shumë mirë që ky komunikim, cilin tani po e bëjmë, në gjamin shqiptare, në vell të Zvicrës, në një vend të prosperuar perëndimor. Pyetje si këto dhe debate si këto, të cilat në fakt për në gjeografin shqiptare zhvillohen në ambiente specifike, ato që quhen të niveleve akademike, gjemati i qytetit vell shqiptare të Zvicrës së bashku me juve si imam i tyre, imam ma gjallna min el muttaqine imam, e përmen imamin Allahun Kur'an lhec, fizik dhe shpirtnor, të shtrohen temat të tila dhe të zihet musafiri në pozicion që të ketë kujdes ndaj çdo fjale që e thët. Kjo mua më bander dhe shqiptarve në perëndim i bander. Unë e mbram dikon e përmenda se po të ishte në dorën time dhe këtë duhet të më lejosh ta shprehi parashikuesve, dëgjuesve tan, po të ishte në dorën time, unë dy autobus ose tre imam të tanët, një nga Shqipëria, një nga Maqedonia, e veriot, si që pëthuhet politikisht, dhe një nga Kosova, do t'i ngarkoja ata autobus me imam dhe do t'i sjellja në për gjamit shqiptare në vendet perëndimore. Për të mësuar se si vet organizohet kombion, si vet organizohen shqiptarët, kësaj radhe në udhëheqjen e liderve të tyre shpirtëror islam. Hoxhallarve. Dhe në fund të këtij me siguri për një shkëmbim, jo për mësim, se nuk ka nevojë kërkush për mësim. Një shkëmbim për vojë. Jo. Unë ty ndoshta të bjem me thënë shkëmbim, për shkak se po flis nga pozita e udhëhecit të kësaj xhamie këtu, imamit dhe nga modestia thoni, unë obligohem të them, jo shkëmbim për vojash, por të vinë kurs, seminar, imam, kam qenë imam unë dhe kam qenë udhëhec i bashkisë islame në Gjilan. E di se si punohet, e di ambicien e imamve, e di stimulimin që ju bëhet imamve, dhe e di gjendjen katastrofike që lihen imamat nga vet udhëheqja e bashkisë islame në Kosovë, e ndoshta edhe në Maqedoni dhe Shqipëri. Andaj, do të kisha propozuar, po të ishte në dorën time, të vinë imamët tanë, të shohin vetë organizimin e shqiptarëve këto dhe në fund të vizites të ndalen tek gjamia juaj. Ata të cilët nuk e kam pa këtë gjami, shikus, do të mos them shokohen, do të mahniten nga bukuria e prodhuar nga djersa dhe kontributi i juaj personal dhe i gjematit dhe bashkëpunëtorve tuaj. Po kthehem te pyetja. Po kthehem te pyetjet. Lutem. Dash Zoti vetëm që të jemi një shembull i mirë dhe fundi fundit kjo është edhe obligimi i çdo besimtarit të jetë një örnek i mirë. Po çte shembull të mirë edhe je më i ri për nga mosha. Më prezentove për një kontributimin modest kur kemi qenë së bashku në studimet. Falenderoj, Allahu shpërblet. Ti nuk duhet të përtosh të dëgjosh kur flitet për ty, nuk do të ndjehesh keq, dhe ti nuk duhet të përtosh, me që Allahu ta ka dhënë këtë mision dhe këtë nder, që kur të vish në troje shqiptare,
ti duhet të flasësh me imam. Nga përvoja jote, Allahu më slasht jo me u livdu, fa emma bini amet e rabbi ke fa haddith, të obligon Allahu, një metet e cilat i disponon, ato do të ndash me to, dhe një ndër një metet matë mëjë të kësaj gjamije, të shqiptarve në përgjësi, të proveniences islame, është vetë organizimi bravoroz, që nuk mund të shohësh, as të turqit që janë në vendit përëndimore. Atyre ju rri shtetin brapa, ju rri dianetin brapa, i financon, ju rri Ministria Kulturës, ju rri sigurimi sekret, ju, të gjitha institucionet relevante të Turqis i kanë afër. Shqiptarët, ju e keni Allahun dhe besimin tuaj, dashurin tuaj për kombin, për shqiptarin dhe fen, dhe vetëm si të til, e që mbështetja në Allahun është, elhamdulillah, e keni arritën këto, ku une mahnitem në këto ambiente. Ju ne keni mësuar dhe dikthemi kësaj, në qofse e ke Zotin të mjafton gjithçka, apo ja? Elhamdulillah, elhamdulillah, ta pranojmë këtë modesti tujen si të mirëqenë. Jo, në pytjen tuaj, hoqë i dashër, unë përsa kuptova preke dy qështje saj përket shpaljes, për mënyren e ardhjes e shpaljes dhe për lojet e shpaljes. Janë dy tema në brumë, në përmbajtje, në komprehension të ngjashme, por në trajtimin e qështjes janë të pavarura krejtësisht. Lojet e shpaljes, siç e përmendet edhe ju edhe une, janë me fjalë dhe pa fjalë, ndërsa ato që janë pa fjalë, janë disa lojesh gjithashtu. Një nga ato është inspirimi në përmes ëndrave, që Freudi, ëndrat, Freudi është një ndër psikoanalistët më të çmua shumë në botë, me gjithë që një antifetar i eregjër, por është psikoanalisti më i mirë, ndoshta i vetmi i cili ka arrit të spjegoj fenomenin e ëndrave, e fenomenin e gjumit, të cilin pejgamberi alehi sallatu vesselam në një rast, në një hadith e quan vdekja e vogël, gjumin, shkëputje fizike e një trupi nga ambienti ku ka jetu, mbas edhe shkëputje psiqike, shpirtnore, vetëm në momentin kur ngacmohet i fjetëri, ai mund të di se është ende në këtë botë, por ndryshe mbaron puna e tij. Pra, kemi vahi në përmes ëndrave, kemi vahi në përmes inspirimeve, tek kafshët e ndryshme, tek pemët, kryerja e rolit për të cilën është krijuar një entitet fizik, i gjallë apo jo i gjallë, dënë të thëtë inspirim me gjuhën teologike. Lutëm. Inspirim nga Allahu Gjellëshanu. Kemi loj tjetër të shpaljes, për shembull të vahjet, revelatës, kemi intuitën, ose el-hats në gjuhën arabe. Që është intuita? Këtë e spjegon më së miri, ndër gjithë filozofët në botë, Bergsoni anglez. Intuita thëtë është kalimi i objektet tek subjekte pa përdorimin e proceseve natyrale që i nevojiten që një objekt ta një subjektin. Do me thonë, hap-hap njeriut i kujtohet dishka, ose hap-hap zgjohet nga zgjumi, shkon habuk, kry nëj detyr, e bon nëj qfar do pune, bie me fjet dhe vetëm në mëngjes mund të ashe se e ka kry një veprim. Kjo quhet një intuit. Po se në këtë pik, a përkon po ështu në qovë se personit të caktuar në spital humb memorin, dhe mjekët në gjithande mundohen t'ja kthejnë ato, po s'kanë dëni mjetë teknologjikë si do të mund, dhe aty për aty ju kthej gjithë kjo? Po, mundet me qenë form intuitive e kthimit, intervenim i Allahut, i vahjit, i komunikimit të Zotit, pa respektimin e procedurave normale të cilat janë midis objektit dhe subjektit. Këto janë loje, ka dhe disa të tjera lojet e vahjit. Mënyra të cilat e përmend, dhe kjo mua më intereson më së shumti. A është Kurani libri i parë apo i fundit? Ose Edjanu Semauje, edhe në gjuhën arabe, që neve shqiptarët, audienca jo na kritikon pse po thoni tri feqi jellore,
që shpëthoti a hoqë tri fje qjellore, kur vetëm islami do tjetë, apo thetë zote, vetëm islami është fje pranushme të zote. Tendencë e paqëllimshme, por e gabushme. Janë tri fje qjellore, është edhe krishterimi, edhe judaizmi, edhe islami. Mirë po, do të shpjeguar kjo. Dhe unë preferoj të shpjegohet me terminologji profesionale. Kurani, si format fizik në mushaf i shkruar në letra, është edicioni i fundit i nisur nga Allahu Gjellëshanuhu në përmes Ademit Alisa. Si kur një produkt apo një liber që botohet në shumë edicione dhe autori librit në çdo edicion të ri ban disa përmirësime, shton disa fjali, shton në parathonje diçka, hek disa burime dhe i përmend pastaj këto në parathonje se në edicionin e dytë apo të tretë e kemi shtuar këtë, e kemi përse e bën, sepse paraqiten kondita dhe ambiente dhe mundësi të reja, nevoja të reja, imponime të reja që në atë produkt të ketë disa editime. Nga kjo perspektiv, shpallja e nisur nga Ademi a.s. në kohën e ti, ka qenën e ati nivelit të editimit sa njerëzit e asaj kohë, Ademi me bashkëshortë, me fëmijët e tyre, ta janë në gjendje ta kuptojnë komunikimin me Allahun Gjellëshanu. Me kalimin e kohës, fillon zhvillimi psikologjik, zhvillimi intelektual i njerëzimit, vije një profet tjetër, vije koha e Nuhit, shisho, në kohën, po t'i thuj, Ademit a.s. ndërtoje një aninje, si ndërtojët gryhet, drurje, të t'ishte, asë nuk e di qëka është aninja. Në kohën e Nuhit, zhvillohet niveli intelektual i njerëzimit dhe vije pastaj edicioni më i avancuar i asaj që quhet shpallje. Vije Musa a.s. të tjere deri në kohën e Muhammedit a.s. Koha e Muhammedit a.s. konsiderohet niveli i mjaftushëm që të vije edicioni i fundit që ma nuk do të përseritet dhe ai më pastaj kë Kur'an si edicioni i fundit, pra nga kjo kë perspektiv, judaizmi, krishterizmi, islami janë një, të devijuara më pastaj duke u plotësuar në përmes edicioneve të reja të shpalljes, e që pas Muhammedit a.s. më nuk do të ketë shpallje të re, sepse është kjo edicioni më i perfekcionuar, inteligjenca njerëzore si entitet psikologjik nuk mund të ketë zhvillime më tutje, truri si tru, ai vetëm mund të modifikohet, të komunikoj me zbulime teknologjike dhe të tjera, dhe që nga Kurani, respektivisht nga dietarët, kërkohet që pas edicionit të fundit, ky Kur'an, në përmes haditheve të pejgamberit, në përmes kontributit të dietarve, të shkencëtarve, jo vetëm të hoxhallarve, por edhe të mjekve, të psikologve, të neurologve, të ekologve, të astronomve, të gjithë në fushat e veta, ta modifikojnë, lejo të them, ta modifikojnë Kur'anin, ta atil të bëjnë që të jetë implementushëm në të gjitha kohrat. Për këtë arsye, duke dashur me përfundue, pejgamberi, vizioni i të cilit hidhet në botën atëheshme si bomba atomike, sidomos kur mushrikët, kundërshtarët e ti ideologjik, fetar, shpirtnor, fizik, familjar, filluan të besojnë se po bankroton misioni i pejgamberit dhe pejgamberi jon filloi të kaplohet nga frika se misionin e marr mbi supet e tij, pasi që Allahu njëherë i tha elem nashrah leke sadrak, ta kemi përgatitur gjoksin që ti të ballafaqohesh me dinamikat e jetës. Në këto momente kur pejgamberi filloi ta ndjen frikën e dështimit,
erdi ajo që unë e quaj bomba atomike e ajeteve kuranore, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mos u frigo prej Mekës, mos u frigo prej këtyre mikrobëve, se nuk kanë çka të bojnë. Ty të kemi përgatitur dhe bëni përgatitjet e tuaja që zëriot, emrit, ajetet e mia të ndëgjohen në Moskë, në Vill, në Washington, në çdo cep të ruzullit teksor. Ky është vizioni apo edicioni i fundit i zinxhirit të vahjit apo komunikimit me fjalë të Allahut me njerëzimin. Do mund ta kuptojë rinia këtë në këtë format, nëse ke ble një kompjuter dhe ke instalu sistemin e kompjuterit Windows 92 dhe pas ke kaluar Windowsin 2013, Windowsin 2015 dhe pa me dashti fare paraqitet një lajm aty, ka një update 3, një modifikim 3. Pikërisht. Dhe të lutem kliko aty për shkak se kjo do të sjellë të mira në kompjuterin tënd dhe në sistemin tënd. Bile ai i fundit që është, pra që jemi ne, sistemi i fundit i cili ka ardhur për update, thot ka edhe 2000 opcione tjera të cilët ju ende nuk keni arritur t'i kuptoni, por lenja të hapur, shkarkonja këte, se vinë gjeneratët tjera dhe do të klikojnë të opcioni edhe 3 dimensional i kompjutere që nëse këshëm kuptu, dhe do të vinë të dimensioni 4 dimensional dhe kështu me radhë, mund të kuptojmë edhe e kështu këtë qështje. Ma kujtove një tem me cilën une pajtohem me fare pak mendimtar islam, jo vetëm tek ne shqiptarët, të çështja e muhkemat dhe mutashabihat. Muhkemat definohet ajetet të cilat janë të vetë kuptushme, fillojnë me A, mbarojnë me Z, një figurë të qartë në hukmin e tyre. Mutashabihat, ato të cilat mund të kuptohen vetëm në përmes interpretimit, janë të pakuptushme, mjaftushëm. Për shkak se pejgamberi thotë el halal bayyinu wel haram bayyinu wa baynahuma. Unë mendoj ndryshe. Unë mendoj se në Kur'an mutashabihate, në atë kuptimin si ne i definojmë të pakuptushme, nuk ka. Të gjitha ajetet e kanë të njëjtën peshë dhe të njëjtën natyrë të kuptimit. Megjithatë, përderisa ju i përmendët zhvillimet e kompjuterve, hard disk, ato update që bëhen, janë disa ajete, njëjtë kështu si folëm për edicionin e shpalljeve, pejgamberet dhe librat e sohofët e ardhura në mënyrë paralelisht me përgatitjen intelektuale të njerëzve, edhe brenda ai Kur'anit ka ajete jo të pakuptueshme, por nuk është koha e kuptimit siç është koha e kuptimit të ajeteve muhkemat. Pra në Kur'an do të ishte për mua e palogjikshme Allahu xhalle shanuhu ti dërgon të njerëzve diçka që nuk e kuptojnë. Pa kuptueshme. Po ne s'kemi arritur në nivelin apo në kohën e duhur të cilën duhet me kuptuar. Update kanë më bënë. Dhe për fat mirë, se përndryshe atëherë do të përfundonte kuptimi i Kur'anit në vitin filan, dhe tani më përfundon gjithçka. Dhe tragjedi. Më lejo të futem me një temë që paksa e kapë aty dhe që unë duhet ta trajtoj ose ta sqaroj thjesht për vete, për mua dhe për teje, pa marrë parasysh në qoftë se dikush do të jetë dakord me ata apo jo. Në çështjen e Musaut alayhiselam, Allahu xhaleshanu e pyetën se ç'është ajo që e ke në dorë, në dorën e gjatë. Dhe thotë se ajo është shkopi im dhe tërhek ka vetja. Unë e thotë mbahem me të dhe kujdesem, më ruaj vetveten të, i thaj teshat e mia në të dhe kështu me radhë. Zoti i thotë gjuhë për tokë. Në moment që e gjumë për tokë, shëndrohet në një gjarpër i shtërkequr, nga i cili vetë personi që tha është imi, prona ime, ik. Dhe tani i thët mere sërish, dhe kjo është pika cilën do t'i kthejmë, kape sërish, se ne do t'a kthejmë atë në natyrën e saj të parë. Nga objektin për të cilën folëm, paska krahës objektit, paska dhe natyrë në objekt.
Natyrisht. Pra natyra e parë është ajo të cilën ne njohim ne. Natyrisht. Është natyra e saj që shkop i shkop dhe që është bota botë kështu me radhë. Por po dashka Zotit të bëjë natyrën e një objektit të shëndrojë në natyrë të dytë apo të tretë, atë e bën sikur që e ka shëndruar gjatë kohës të tërë pejgamberëve dhe gjatë tërë agregatit të ujit. Të lutem. Tash në këtë kontekst, pjesa do të ishte pse e tërë kjo para pregatit që ti tregoj Musaut a.s. ti tregoj Muhammedit a.s. për Mekasit që ato janë do si për i përmende do mikrobat që s'mund të të bëjnë komplet dhe i tregon një fuqi të madhe në Isra dhe Miraç dhe i tregon diçkat jashtëzakonshme duke dashtur që ti bëj pejgamberit si pejgamber një mesazh, ti lëshon një mesazh dhe ti bëj me dije se ato që janë poshtë në krahasim me këtë që ti ishe janë asgjë dhe hiç kurrë. E tash, çka është kjo para pregaditje? Çka është kjo shpallja këtu? Çfarë është kjo? Si do ta kuptojmë ne krejt këtë? Shpallja dhe gjithnjë po themi, komunikimi specifik i Allahut me ekzistencën, në këtë rast, me njerion, nisur nga Ademi a.s. deri tek pejgamberi a.s. në përmes ati kuptime që ndërmjetësus është Gjibrili, gjithë që bisedimi i Allahut edhe në këto momente kur ne dy po flasim para audiences është prezent. Ne jemi duke folur me Allahun, Allahu është duke komunikuar në mënyrë specifike me ne përderisa ne i citojmë ajetet e tij. Pra komunikimi i Allahut me njerëzit nuk është ndërprer me Kur'anin. Me Kur'anin, me Muhammedin alayhi salatu wasalam është ndërprer komunikimi specifik në ato edicione të cilat kanë qenë specifike me ndërmjetësimin e Gjibrilit. Përndryshe, ju e përmendet pak përpara, do të ishte mos them çesharake, por tragjike ndërprerja e komunikimit të Allahut apo të njerëzit me Allahun dhe kjo e lind atë pyetjen filozofike që e trajton dalimin mes teizmit dhe deizmit. Teizmi, prototipi i ateizmit, teizmi është koncepti filozofik i cili e pranon ekzistencën e Zotit si krijues i ekzistencës, i materjes dhe si interferues në materje më pastaj. Deizmi, njëjtë, sikur teizmi, e pranon Zotin si krijues i materjes por nuk interferon në natyrë. Këtu është pointi i dallimit Kur'ani, ato që nisën me terbijen. Natyrisht. Kur'ani pra, Allahu Gjellëshanuhu, kriusi i njeriut, është ai i cili më së miri e di se çka i nevojitet këti njeriu. Duke qenë i tillë, raportet epistemologjike Zot Allah, njohja Allahut për njeriun, duke qenë njeriu një entitet i tillë, nuk lihet pra të hidhet në oqeanin e paan për të gjetur një breg shpëtimi, por i dërgohen mjete në përmes të cilave dhe mendimin e të cilave, hoq i dashur, ai njeri e gjen rrugën e prosperitetit dhe të jetës më të mirë. Ky komunikim që zhvillohet i vazhdueshëm midis Allahut dhe njerëzve, në këtë rast besimtarve, zhvillohet natyrisht në përmes përdorimit të mjeteve të cilat Zoti neve na i ka dhuruar që të na gjinden në jetën tonë përditshme. Dikush do të pyeste cilat janë ato mjete. Ato mjete janë el feraid, quhen në gjuhën arabe, apo obligimet, farzet të cilat neve na i ka obliguar Zoti, ta zëm namaze. Gabojnë shumë kolegët e tanë, kur namazin, agjenimin, farzet të tjera i spjegojnë në një farë mënyre si kur të ishin qëllime. Në asë një mënyrë. Qëllim është fisnikimi njeriut. Qëllim është ardhja e Kur'anit. A ka thënë Aisha, kane khulukuhu el Kur'an.
kur e kanë pyetën, çka është kjo mallështi që e bën Muhammedin alayhis salam të pandalshëm në kulnajat e jetës, me gjithë problemet që i paraqet shoqëria mekase, thotë kanë khuluquhu al-Qur'an. Kur'anin e ka mësim. Cilin Kur'an? Ai i cili i thot Muhammedit alayhi salatu wasalam se namazet, farzet, agjenimet janë mjete për përgatitjen tënde si besimtar, që ato mjete të shndrohen si kur materia që herëherë shndrohet në energji, në reze energjie, namazet të shndrohen në energji shpirtnore, që kjo energji të përdoret për të mirën tonë si individ dhe si shoqëri mes dy vakteve. Unë atëherë në këtë moment e konsideroj këtë çështje sikur Red Bulli i besimtarit musliman janë ibadetet. Energjia fitohet tek ne nga ibadetet tona. Dhe këto ibadetet qarkullojnë tek ne ditë për dite, sikur turbinat e motorit të sikur avionit. Sikur bie shumë bukur e përmendë, e Red Bullit në organizëm. Në organizëm. Ajo shndron në energji. Ajo shndron në energjia negative apo pozitive, kjo është çështje diskutabile, por do ta shohim në këtë aspekt. Turbinat e avionit, të cilat tani më janë për tokë dhe po e nim zhurmën e tyre, dhe ato nuk po ndalen për shkak të zhurmës si po e nim, po ata vazhdojnë të qarkullojnë derisa në një moment fillojnë të krijojnë energji, nga e cila energji përfiton vet avioni, vet udhëtarët, dhe ato mbazë të energjisë të cilën e krijojnë vet, ato qarkullojnë, lëvizin, fluturojnë me të. Në qovë se besimtari një ditë për i ditëve ende do të ndije zhurmën e namazëve në 5 herën ditë, dhe ja, erdhë përsëri Ramazani, erdhë përsëri kjo. Kjo zhurma para prake të cilën do të akshalute dhe pak të bëjë sabër dhe durim, derisa një ditë për i ditëve mos e nije këtë zhurmë. Në atë moment që kjo zhurma do të zhduket dhe do të filloj ki të jetoj me këtë zhurmë, ki do të ndjej një energji e cila do t'ja shkëlqej ftyrën. Dhe nga kjo shkëlqim i ftyrës do t'i bëjë dritë mohabet, kretë mohalës dhe kretë shoqërisë, bile do t'jetë i njëjti me bletën që i shpalli Zoti se mos të marrë nektarin gjithandej, po të përzgjedh nga merr, nga se nga ajo ushqehet vet njeriu, vet bleta, dhe në qoftë se i ka mbet diçka prej saj, le t'i japë Haxhi Hasanit dhe Haxhi Hysenit. Je dakord me këtë? Natyrisht, plotësisht dhe këtë dua ta them, këtë u mundova në fakt ta them. Pra, polenin të cilën e mbledh bleta nga lulet, e dërgon në koshere, e shndron në përmes energjis punës fizike, e shndron në mjalt, dhe ky mjalt pastaj përdoret si një mjet energjik, mos them energjetik, në organizmin e njeriut për ta në vit lëvizën, të bletës, ajo vetë ushqehet, ajo vjeton me energjinë vete, në që se kam betë një pjesë prej saj, bismillah, letë marë nuk deshta të ndalëm vetëm të bleta, por bleta vetëm edhe si një halk në zinxhirin e krijesave të cilat bashkëpunojnë për ta realizuar atë që e thash pak më parë. Dhe e përsëris, nëse nuk e të prej. Farzet, obligimet të cilat Allahu Gjellëshanuhu ja dërgon njeriut, ja dedikon njeriut, nuk janë qëllime, dhe besimtarët tanë, shqiptarët duhet ta kuptojnë, se njeriu nuk shpërblehet, nëse tazami shpërblehet me një sasi, simbolikisht fizike, 2 kg ari, i ibët si shpërblim një njeriu që i falë 5 vakte nga Zoti, figurativisht. Që ky 2 kg ari që i premtohet njeriu do të marrësh nëse e falë namazin, e ka vlerën e 2 kg nëse namazin të cilën e fali une më shërben mua si një energji shpirtërore për ta shndruar në një mekanizëm që mua më nevojitet në jetën e fizike në komunikim me njerëzimin. Nëse ky namaz, të cilin unë e kam falën, asgjë nuk më shton si vlerë e shtuar në jetën time të përditshme, vlera dy killshe e që ti objekti që e kam në dorë shndruat në patate. Në patate. Nuk është më ari. Pra, shpërblimi për kryerjen e namazit nuk është për shkak se ti bien sejdë në ruqu
dhe e kryen namazin, por për shkak se këto të cilat i kryen gjatë kryer së namazit janë shndruar të këti energji pozitive për të nda me njerëzit të cilat të dhe nga kjo energji do të shkëlqen ftyrat dhe këto ftyrat do të shkëlqen një dit për dit va dit kur ata shohen Zotin nga se në dit do të ketë ftyra të cilat janë të shkëlqyra për shkak se janë duke shikuar Zotin e tyre. Kam bete dhe shumë pa u thënë, është thënë mjaft dhe kam kënaqësi që është niveli i bisedës i konsiderueshëm dhe është në rregull në qoftë se vazhdohet të hulumtohet, të diskutohet, të mendohet ndryshe, paksa më ndryshe se sa çdo ditë. Me siguri se do të kishim edhe shumë për me thënë, që të kursejm paksa shikuesin ton, do duhet të përfundojmë me kaq që ndoshta t'i kthehemi një ditë prej ditëve edhe një temës tjetër, sidomos ajo e cila është shpirti dhe që gjithmonë kuptohet apo keq kuptohet nga njerëzit tonë. Unë nuk di nëse kam harruar të përmendi diçka, ke harruar të përmendish diçka? Mendoj se siç e cekët edhe ju ka shumë gjëra të cilat kanë shumë më u thonë, sepse vahji është relacioni ekzistencë krijues. Nga cilat do perspektiv që dëshirën të klasësh, ke mjafton që ata cilët flasin të përgatiten, falë Allahu Gjellëshanohu për gjatë studimeve të mija, edhe në Azhar, ku kemi qenë së bashku, edhe më pasaj, më shumë nga pasioni për të lexuar, më ka mundësu i lumi Allah që ti trajtoj disa tema nga këndvështrimet të ndryshme, falë edhe profesorëve të mi në Turqi, në master dhe doktorat, e këtu, atëherë pra, dua, siç e përshëndeta, dhe e përmenda me fjalet më mira dije prindin tim, abejen tim dhe nanën, të cilët kanë ditë dhe kanë mujtë të në ndihmojnë të vimi deri në një pikë të caktuar të njohurive, ndjej për borxh që nga këto të përshëndes ish profesorin tim, mentorin tim, sidomos në doktorat, profesor doktor Mehmet Aydan, i cili më pastaj në tri mandate ka qenë edhe minister në qeverinë e presidentit Erdogan, cilët i obligohem shumë në orientimin e ti her direkt dhe indirekt që neve studentve të ti na ofronte për ta kuptuar islamin, jo vetëm nga një perspektiv, por si që thashtë aj, me që Allahu i ka 99 emna, mua më asocion me ate se janë 99 rrug për ta kuptuar realitetin e islamit. Atëherë edhe unë i përshëndes të gjithë ato, përshëndes të gjithë tjerët të cilat në ndoqen dhe në ndjekin, tek ne këtu pak më ndryshe, se sa gjithmonë, se sa e zakontë. Ju përshëndes kudo që gjendeni, në ndiqni dhe mbetni në rrjetat tona që të shikoni dhe të dëgjoni ndryshe për asaj deri më sot. Ju shpërbleft Zoti i Madh, juve dhe juve. Faleminderit që jeni sot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.